Çmimet globale të naftës kanë arritur nivelin më të lartë në 4 vitet e fundit pas shqetësimeve për një përshkallëzim të ri të konfliktit në lindjen e mesme dhe mundësinë e një ndërhyrjeje të re ushtarake nga SBA. Sipas mediave amerikane, presidenti amerikan Donald Trump është informuar mbi opsionet për një seri sulmesh të synuara ndaj infrastrukturës iraniane me qëllim rritjen e presionit ndaj Teheranit dhe thyerjen e ngërçit në negociata. Admirali Brett Cooper, kreu i CENTCOM dhe kryetari i shefave të përbashkët të shtabit, generali Dan Kane, e informuan Trumpin mbi planet për sulme të mundshme kundër Iranit në një takim që zgjati 45 minuta. Nga ana tjetër, tregu u karakterizua nga luhatje të forta në tregjet energjetike, me çmimin e naftës që arriti deri në $126 për fuçi, niveli më i lartë që nga fillimi i pushtimit të Ukrainës nga Rusia në vitin 2022, përpara se të binte në rreth $114. Arritja u nxit nga raportime se SBA dhe Izraeli po mbeten në gatishmëri të lartë ushtarake, pavarësisht armpushimit formal në fuqi. Sipas Axios, ushtria amerikane po shqyrton mundësinë e sulmeve të shkurtra dhe të fuqishme ndaj objektivave strategjik në Iran. Megjithatë, analistët theksojnë se luhatjet e forta të çmimeve lidhen edhe me faktor teknik të tregut, si skadimi i kontratave të ardhshme të muajit qershor më 30 prill, shkruan BBC. Nga ana tjetër, Donald Trump ka shprehur optimizëm se çmimet e energjisë do të bien ndjeshëm pas përfundimit të konfliktit. Në planin diplomatik, tensionet mbeten të larta. Washingtoni raportohet se ka refuzuar një propozim nga Teherani dhe ka sinjalizuar se do të vazhdojë bllokadën detare derisa të arrihet një marrëveshje për programin bërthamor iranian. Ndërkohë, të dhënat nga SBA tregojnë rënje të ndjeshme të rezervave të naftës dhe rritje të eksporteve në mbi 6 milion fuçi në ditë, duke sinjalizuar një shtrëngim të mëtejshëm të furnizimit global. Ekspertët paralajmërojnë se pasiguria në tregjet energjetike do të ketë pasoja të gjera ekonomike, duke ndikuar në rritjen e kostove të transportit, vlerave kimike dhe produkteve ushqimore, me efekte të drejtpërdrejta në jetën e përditshme të qytetarëve dhe aktivitetin e bizneseve. Udhëheqësi i ri suprem i Iranit deklaroi të njëjtën se Republika Islamike do të mbrojë kapacitetet e saj bërthamore dhe raketore si asete kombëtare, duke sinjalizuar se Teherani nuk ka ndërmend të tërhiqet nga përplasja aktuale që po ndikon në ekonominë globale. Deklarata e lexuar në televizionin shtetëror erdhi në një moment kur tensionet kanë shkaktuar luhatje të forta në tregjet e energjisë. Çmimi i naftës Brent u rrit përkohësisht mbi $126 për fuçi, niveli më i lartë që nga viti 2022, përpara se të zbriste në rreth $114. Në Shtetet e Bashkuara, çmimi mesatar i benzinës arriti në $4.30 për gallon, gjithashtu niveli më i lartë në afro 4 vite. Sipas raportit, një nga planet e komandës qendrore të SBA parashikon një valë goditjesh të shkurtra dhe të fuqishme për ta detyruar Iranin të kthehet në tryezën e negociatave. Nga ana tjetër, një komandant i lartë i gardës revolucionare paralajmëroi reagim të menjëhershëm nëse SBA rifillon sulmet. Këto zhvillime pasojnë paralajmërimet e Trump, i cili ka deklaruar se Irani duhet veprojë me zgjuarsi sa më shpejt, ndërsa shqyrton opsione për rihapjen e ngushticës, përmes së cilës kalon rreth 20% e naftës globale. Qarkullimi në këtë rrugë detare është bllokuar praktikisht që prej sulmeve iraniane ndaj anijeve tregtare pas ofensivës së përbashkët ushtarake të SBA-s dhe Izraelit në fund të shkurtit. Në përgjigje, Washingtoni vendosi bllokadë ndaj porteve iraniane, e cila sipas Trump do të vazhdojë derisa Teherani të pranojë një marrëveshje bërthamore. Kjo qasje duket se përjashton një propozim të ri iranian për përfundimin e konfliktit dhe rihapjen e rrugës tregtare pas zgjedhur çështjen e programit bërthamor. Trump e përshkroi bllokadën si disi më efektive se bombardimet. Duke folur në Shtëpinë e Bardhë, ai u shpreh se masa po jep rezultate. Ai shtoi se Irani është i gatshëm të arrijë një marrëveshje. Zyrtar amerikan konfirmuan se administrata ka shqyrtuar disa skenar për menaxhimin e situatës, përfshirë zgjatjen e bllokadës për muaj të tërë dhe ndryshime në praninë ushtarake në zonë, si dhe mundësinë e intensifikimit të operacioneve. Perspektiva e një ndërprerje të zgjatur në këtë nyje strategjike ka shtyrë në rritjen e çmimeve të energjisë, pavarësisht armpushimit formal. Kreu i Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë, Fatih Birol, paralajmëroi në një konferencë në Paris se bota po përballet me një sfidë të madhe ekonomike dhe energjetike.